Nuk kam dërmën të jap dorëheqjen pasi jam në ushtrim të plotë të funksioneve dhe kompetencave që më kërkon ligji. Zotimi, kush është pozicioni juaj me listën për integrim? Aprovacioni realisht ju në fakt një parti politike apo jeni antar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Unë jam antar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Është e vërtet fakti që unë jam një kandidaturë propozuar nga Lëvizja Socialiste për integrim. Po është po kaq e vërtet fakti që në momentin e përzgjedhjes kandidaturës tim, kandidatura ime ka gjetur konsensus edhe të Partisë Republikane dhe të PDI-s si subjekte të grupimeve të majorancës së asaj kohe, të cilat u linte e drejta të propozonin kuvendit një kandidaturë. Pas seleksionimit të kandidaturave, u paraqit kandidatura ime kuvendit Shqipërisë, u votova dhe me fillimin e detyrës jam betuar para kuvendit për treguar parmësi dhe profesionalizëm në kryerjen e detyrës. Që nga ky moment unë nuk kam asnjë lidhje me partitë politike që më kanë propozuar.